sha la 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 la. By your mind, look like a boy too shy, ain't gonna kiss the girl. Sha la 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 la. It a sad, it is a shame. Too bad he gonna. Jemi gati për këtë javë, kemi një kërcim shumë e bukur që është samba me Ariel edhe Sebastian. In fondo mar. In fondo al mar. I know it in English. Darling is better down where is water. Don't it for me. Mishte dhe këtë javë Simone nuk ishte këtu për dy ditë dhe un kam punuar me Edin. I miss you, I love you, you know I love you. Po për që në amosi me Adelen, mendoj që ka një pasion, ka një energji me styre dhe kjo gjendjet shumë mirë. Mi gjithat, sështë që nuk jam fanse dhe të qikëtëve tje. Konkurente nuk këm, për këtheja italisht. Po, certo, non ci sono concorrenti e di rivali non ne hai, giusto? E di kjo konga unë, eh? Do shtap se jo me shpejtë në gjitë në mizatë në gjamë. Se, po, ajde, që është vështirë. Si mishin dëmë, thujim që më dëmë. Non abbiamo concorrenti? Non abbiamo concorrenti. Po. E? That's it. VIP. Tre. Tuna dhe Simone në një samba. Life under the sea is better than anything they got up there. And the seaweed is always greener in somebody else's lake. You dream about going up there, but that is a big mistake. Just look at the world around you, right here on the ocean floor. Such wonderful things around you, what more is you looking for? Under the sea, under the sea. Darling, it's better down where it's wetter. Take it from me. Up on the shore, they work all day. Out in the sun, they slave away. Why we devoting full time to floating under the sea? Under the sea. Under the sea. Under the sea. Sheep's life is sweet here. We got that beat here. Naturally.